Mësimi 4. Kënga e sprapës me e balës. Në letërsinë shqipe, Gavril Dara hyri me këngën e sprapës me të balës, të cilën me modesti e paraqet si të popullit, por që nga fryma aktuale uniteti brendshëm tiparet e stilit, si dhe romantika që e përshkron, duket se është fryt i talentit të Darës. Në poem trajtohen probleme aktuale të kohës, duke ju drejtuar të kaluarës historike, kohës së Skënderbeut. Subjekti i poemës zhvillohet në dy linja, lufta e shqiptarve në nënheqjen e Skënderbeut dhe dashuria e dy të rinjve, protagonistëve për të njëjtën vajzë, Marën, Nik Peta dhe Pal Golemi. Kjo dashuri u bë shkak rivaliteti mes dy shokëve. Ndikimi nga folklori. Poema Kënga e sprapsme e balës flet qartë se poeti për krijimin e tij gjeti mbështetje të fortë dhe frymëzim të pashterur në gurën e folklorit të pastër arbëresh. Motivi i rrëmbimit dhe ai i shpëtimit të vashës. Folklori arbëresh është shumë i pasur me këngë të ndryshme të rrëmbimit. Në poemën Kënga e sprapsme e balës lirisht mund të vërehet se me gjithë ndryshimet e vogla që u bëri poeti me qëllim plotësimi dhe përpunimi artistik, i tërë motivi i saj është i huazuar nga kënga Iku Vasha Mori Mal. Kështu, në vend të vashës arbëreshe të këngës, heroina e poemës së Deradës është nga Moreja, të cilën i ati, Kauri Lalës, ja dërzon Balabanit të ndyrë. Nga kthetrat e Balabanit, vashën e shpëton Nik Peta, me të cilën bën një jetë të lumtur, deri sa bëhet lufta e Bajkalit ku vdesin të dy. Niku në shesh të betejës Sitrim, kurse Mara nga pikëllimi i vdekjes së të shoqit. Tiparet e herojve. Të dy herojt kryesor të poemës, Kënga e sprapsme e balës, Nik Peta e Pal Golemi, si në emër, ashtu edhe nga gjithë tiparet, ideale, dëshirat dhe shpresat, janë huazuar nga këngët popullore arbëreshe. Herojt e këngëve legjendare arbëreshe janë trima sy pa trembur, luftojnë pa përfilur as pak ushtrit e pa numër të atë armikut, dhe flijohen për qeshin e lirisa të dheut edhe të popullit. Edhe në poet e Darës, ata janë të tillë. Motivi i zënjes së pusis. Në poemën e Darës, Nik Peta, me urdrin e Skënderbeut dhe me vullnetin e vet, për të shpëtuar Marën nga duart e Balabanit, bashkë me 43 arbëresh, shkon dhe zë pusi në luginën e Kusarit. Edhe në letërsinë popullore, motivi i zënjes së pusis është i përhapur dhe shumë i lakmuar. Motivi i besës së dy të rinjve. Besa, që Niku ja jep Marës për të kthyer pas 3 vitesh, në mënyrë të përgjithsuar është besa në mes të dy të dashurve, të cilët për arsye të ndryshme janë të detyruar të ndahen përkohësisht. Këtë motiv e gjejmë në legjendën Kostandin i Vogël, e cila në këngët tona të veriut njihet me emrin Agaj Meri. Motivi i zgjidhjes së martesës. Motivin e të ndarit të unazës në dysh për të treguar zgjidhjen e martesës, gjithashtu e gjejmë në legjendën Kostandin i Vogël. Kostandinit, pas 3 ditësh qëndrimit me nusen, i vjen karta e Zotit të Madh që të shkoj në ushtri. Para se të niset, ai e heq unazën nga gishti dhe e ndan në dy pjesë. Njërën pjesë ja jep së shoqes, kurse tjetrën e mban për vete. Motivi i zënjes së armikut dhe i lirimit të tij. Në motiv tjetër, zënja rob, Çarmatosja, dhe lirimi me turpi armikut, i cili është i dendur në letërsinë popullore, gjen vend edhe në poemën e Darës së ri. Nik Peta, trim i madh, i shpejt dhe i matur, i del përballë Balaban Pashës. I apret frejt e kalit, efton me neverie sarkazëm të hedh armët dhe të ik
për t'i dërguar sultanit lajmin e humbjes. Porosit e fundit të heronjve. Për trimat shqiptar, vdekja me nder gjithmonë ka qenë krenari dhe ideal. Ata më shumë dëshironin të vdisnin në sheshin e luftës se sa të jetonin në robori e të gjynjëzuar. Kështu edhe Nik Peta i poemës Këngas Praps me Balës është i lumtur që po vdes për lirinë e dheut, duke këmbyer dasmën me luftën dhe kangjelat me Bajkalin. Mbi lumturin personale, a i vatë të popullit. As në qaset e fundit nuk i haron shokët e Adveon dhe vdes duke lënë porosi për të mirën e tyre. Motivi i mbirjes së bimëve mbi varet e të dashuruarve. Për të përfunduar poemën e vetë Dara i Ri, shfrytëzoi njërën prej motive më të bukura të lirikës popullore arbreshe, mbirjen e bimëve mbi varet e të dashuruarve. Mirë po në poemën Kënga e Spraps me Balës, Dara natyrisht bëri një ndryshim. Mbi varin e Nik Petës, mbin Qiparisi, që të arbëreshët simbolizon të fortin, kurse mbi varin e Marës, në vend të drisë bardh, që e gjejmë të këngët popullore, mbin Molla e Bardh, ja pra një ndryshim fare i vogël. Element nga mitologjia popullore. Si shumë romantik të kohës, edhe Derada i Ri, poemën e vet e mbushi me element fantastike të huazuara nga mitologjia popullore shqiptare, si dreqëza e natës, mirëza e hënës, zogu e tjerë, që bëjnë mrekullit ndryshme. Nga letërsia popullore, Gabriel Dara i Ri mori dhe shumë element të tjera, si krahasimet, e krahason vdekjen me një plak të zezë. Simbolet simbolizon vashën me mollën, e bardh dhe trimin me qiparisin. Në poemën e poetit gjejmë edhe përshkrime pejsazhesh madhështore të natyrës, lirizmin e pastër, ndjenjat të thella, gëzimet, dhëmbjet, dëshirat, shpresat dhe idealet, gjëra karakteristike këto për këngën popullore. Nga poezia popullore arbëreshe, Dara i Ri mori edhe masën e vargjeve, vargun popullor, tetrokësh, trokaik të parimuar.